Në këtë edicion do të ndiqni dëmtimet tek ura tërzive ende të pasanuara edhe pas disa muajsh. Gjobat me post, një mundësi e mirë për të rriturve dijen e ngasësve të pakujdesshëm. Familjarët e pacientëve onkologjik ballafaqohen me një varg sfidash. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Ka disa muaj që ende kanë mbetur pa riparuar dëmtimet tek ura tërzive në Gjakov. Dëmet kishin ardhur si pasojë përmbytjeve të ndodhura në fillim vit, por edhe pse kanë kaluar 5 muaj, situata vazhdon të mbetet e njëjtë. Një nga urat më të njohura dhe me vlerë historike, ura e tërzive po vazhdon të mbetet në gjendje të rënduar, pas dëmtimeve që ka pësuar nga vërshime të mëdha të muajit janar. Edhe pse për këtë problematikë është raportuar disa herë nga mediumi, deri më tani nuk ka pasur ndonjë reagim konkret nga institucionet përgjegjëse. Nga pamjet në terren, vërehet se ura është dukshëm e dëmtuar, ndërsa një pjesë e gurëve ka filluar të shembet, duke ngritur shqetësime për sigurinë dhe ruajtjen e kësaj trashëgimie kulturore. Ura e tërzive konsiderohet një ndër monumentet më të rëndësishme historike në zonë dhe çdo vonesë në sanimin e saj rrezikon jo vetëm degradimin e mëtejmë të urës, por edhe humbjen e një pjesë të identitetit kulturor të qytetit. Policia e Kosovës ka disa muaj që ka filluar së zbatuari dërgimin e gjobave të trafikut me post në adresën e pronarit të automjetit për shkeljet e kapura nga kamerat dhe radarit inteligjent. Shkeljet që zakonisht dërgohen me post janë të ndryshme dhe të njëjtat janë shënuar në kohë reale kur ngasësi ka bërë kundërvajtje. Policia rajonale në Gjakov vlerëson se gjendja se i përket lirimit të trotuareve dhe qarkullimit rrugor është dukshëm më mirë krahasuar me javët dhe muajt e kaluar. Sipas komandantit të trafikut rajonal në DRP Gjakov, kapiten Albin Sahaqia, aksionet dhe planet operative kanë ndikuar në lirimin e trotuareve për këmbësor dhe zhbllokimin e shëritave rrugor, që më herët ishin të uzurpuara nga automjetet e parkuara. Nëse krahasojmë me javët e kaluar apo me muajt e kaluar, mund të them që kemi një gjendje shumë të mirë, sa i përket trotuareve të liruara, sa i përket trafikut rrugor. Qëllimi i janë i gjithëve ka qenë që të kemi një siguri sa më të lartë në trafikun rrugor, që të kemi trotuare të liruar për këmbësor, për shkak se dihet që trotuari nuk është për parkimet të mjeteve, por është për lëvizjen e lirë të këmbësorëve. Sahaqia gjithashtu bëri të ditur se policia do të vazhdoj kontrollet edhe pas përfundimit të planit operativ, me qëllim të rritjes së sigurisë në trafik dhe krijimit të hapësirave të lira për qytetarët, veçanërisht për këmbësorët. Kemi kontribuar që edhe shëritat rrugore të cilët kanë qenë të bllokuara gjatë gjithë kohës të lirohen. Andaj plani mund të them që ka qenë plani operativ mund ta konsiderojmë të suksesshëm. Mirë po, edhe pas përfundimit të planit, që ka qenë përmes task forcave, ne jemi duke vazhduar në baza ditore, duke punuar që të gjithë qytetarët të jenë të lirë, sidomos këmbësorët. Përveç shqiptimit të gjobave dhe fletëthirjeve, zyrtarët policor po përdorin edhe automjete inteligjente për identifikimin e automjeteve të parkuara në mënyrë të kundërligjshme në trotuare dhe shirita rrugor. Përveç vendosjes fletëthirjeve, zyrtarët policor në stacionin policor në Gjakov dhe trafikut rajonal janë duke i marrë masat edhe tjera ku përmes automjeteve inteligjente identifikohen ato mjetet të cilat parkohen në trotuar apo në shëritin rrugor dhe pastaj mirën masat shtesë, domethënë përmes dëshmive, përgatitet gjoba, shënohet gjoba dhe dërgohet me post të pronarit mjetit. Sahaqia tha se krahas fletëthirjeve të vendosura në automjete,
policia po përdor edhe automjete inteligjente për identifikimin e parkimeve të kundërligjshme. Sipas tij, kjo formë është më e lehtë si për policinë ashtu edhe për qytetarët, pasi përmes fotografive si dëshmi, qytetarët mund të binden për shkeljen e bërë. Disa banorë në fshatin Marmull thonë se po rrezikohen nga tensioni i lartë i energjisë në shtyllat elektrike. Frika që mund të rrezikohet shëndeti i tyre, këta të fundit kanë kërkuar që institucionet të sanojnë këtë problematikë që po i shoqëron prej kohësh. Banorët e fshatit Marmull në rrugën Kodra e Drinit po përballen me rrezik nga telat e energjisë elektrike të tensionit të lartë, të cilët kalojnë pranë shtëpive të tyre. Ata thonë se pavarësisht ankesave, ende nuk kanë marrë zgjidhje nga institucionet përgjegjëse. Banori Nue Nokaj, i cili telat e energjisë i kalojnë brenda oborrit të shtëpisë, foli për shqetësimin dhe rrezikun që mund të sjellë ky problem. Nëna të shqetësum shumë për shkak se telat e rrymës na kanë rënë këtu krejt, kjo është tension shumë i lartë. Edhe na të rrezikum shumë se janë pishen ashta këta filxhanat të çushën. Edhe na shumë të rrezikum se kena gjithë ditën lëvizje këtu nëpër obor dhe janë s'kanë me marr kurfar zgjidhje masa. Bile I kisha lut organet më ardh edhe mi bë hekjen e këtyre telave herë për momentin. Mes tjerash, ai tha se situata është bërë edhe më shqetësuese për shkak të kushteve të dobta atmosferike. Rrezik këtu paraqet çdo nesan. Për shembull kur të jetë koha shumë e keqe me vetime mërmarim, bile mundi me po edhe këtu ku e ka gjujt banderin. Nue Nokaj kërkon nga institucionet kompetente që shtyllat dhe telat të largohen nga obori I tij për të parandaluar ndonjë rrezik më të madh. Edhe kena I kërkesë, mu mujt bile më i largu prej oborit ta këtë tension, ka vend minë shumë ma poshtë, jo vlerojmë vendin minë shumë ma poshtë edhe veç më i largu prej shtëpiave banimit. Banorët shpresojnë në reagim të shpejtë dhe zgjidhje të këtij problemi. Në vend që të ruhet si një pasuri e rëndësishme për banorët dhe vizitorët, ura në afërsi të Firzës po përballet çdo ditë me papërgjegjësi dhe ndotje nga mbeturinat. Pamja që dikur I jepte hije kësaj zone, sot po zaventësohet nga mbeturina të hedhura pa kujdes, duke dëmtuar jo vetëm natyrën, por edhe imazhin e vendit. Kjo dritë është e vetme mbi urë, por te pihunën të nuk është I vetëm. Ura që të dërgon në Firzë të Gjakovës është ndërruar në një deponi të mbeturinave, pasi që në të mund të gjesh shumë lloje prej tyre. E mbi urë, gjendja nuk është e keqe, por është e rrezikshme. Kjo për shkak që anash saj nuk janë të vendosura mbajtëset, të cilat parandalojnë rrezikun e rënies në lum. Gjendja e urës vazhdon të jetë jo e mirë, ku përveç mbeturinave që ka lumin në të, paraqet edhe rrezik për qytetarët dhe veturat që përmes saj e frekuentojnë atë zonë. Skleroza multiple është një sëmundje kronike, autoimune që prek sistemi nervor qendror, trurin dhe palcen korrizore, ndërsa simptomat ndryshojnë nga personi në person, ndërsa sëmundja zakonisht faqet tek të rinjt, 20 deri në 40 vjeç dhe është më shpesh tek gratë. Skleroza multiple apo e shumëfisht është një sëmundje kronike që prek sistemi nervor qendror, përfshir trurin dhe palcen korrizore. Kjo sëmundje ndodh kur sistemi imunitar sulmon gabimisht mjelinën, shtresën mbrojtëse të nervave, duke shkaktuar probleme në komunikimin ndërmjet trurit dhe pjesëve të tjera të trupit. Kështu është shprehur neurologu Dr. Jetish Jetishi. Sot është dita ndërkombëtare e sklerozës multiple. Përndryshe skleroza multiple është një sëmundje neurologjike autoimune, që do të thotë se organizmi e lufton pjesë e sistemit nervor, kryesisht në mbështjellësin e fijeve nervore, mjelinën. Duke në këtë rast, duke dëmtuar atë pjesë, shkakton edhe ngesjen e përcjelljes së impulsit nga truri, palca korrizore deri te pjesë tjera të trupit. Zakonisht e përfshin sistemin nervor qendror, domethënë trurin dhe palcën korrizore. Simptomat e sklerozës së shumëfisht ndryshojnë nga personi në person.
Disa nga simptomat më të zakonshme janë lodhja e vazhdueshme, mpirja e gjymtyrëve, dobësia muskulore, problemet me shikimin, vështirësitë në ecje dhe humbja e ekuilibrit. Në disa raste, pacientët mund të përballen edhe me probleme të kujtesës dhe përqendrimit. Shkaku i saktë i sëmundjes ende nuk dihet, por ekspertët besojnë se ndikojnë faktorët gjenetik, infeksionet virale dhe faktorët ambiental. Sëmundja diagnostikohet përmes rezonancës magnetike, analizave neurologjike dhe testeve laboratorike. Edhe pse nuk ekziston një kur përfundimtare për sklerozën multiple, trajtimet moderne ndihmojnë në kontrollimin e simptomave dhe ngandalësimin e përparimit të sëmundjes. Terapitë medikamentoze, fizioterapia dhe kujdesi vazhdueshëm mjekësor luajnë rol të rëndësishëm në përmirësimin e cilësisë së jetës së pacientëve. Mjekët rekomandojnë diagnostikim të hershëm, aktivitet fizik të moderuar, ushqim të shëndetshëm dhe mbështetje psikologjike për personat që jetojnë me këtë sëmundje kronike. Familjet e pacientëve onkologjik ballafaqohen me një varg sfidash gjatë kohës së trajtimit të pacientit. Doktoresha Festa Gjepa thotë se përmes kujdesit paliativ në Gjakov, synojmë që të krijojmë një qasje të re e cila vendos në qendër njeriun dhe jo vetëm sëmundjen e pacientit. Qendra e kujdesit paliative, cila funksionon në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, nuk nënkupton trajtimin vetëm për pacientët me sëmundje terminale, por edhe për trajtimin e pacientëve që ballafaqohen me sëmundje tjera, ku ekipi kujdesit deri në përmirësim të gjendjes së tyre. Kështu u shpreh doktoresha Festa Gjepa, mjeke e përgjithshme. Kujdesi paliativ nuk është vetëm për fazën terminale të sëmundjes. Ne të paktën institucioni jonë e kemi zgjeru edhe pjesën e ofrimit shërbimeve, ku tek ne kemi edhe pacientët të cilët nuk janë në fazën terminale të sëmundjes, po përfshihen gjithë pacientët me sëmundje kronike, çfarë do të qofshin ato, apo janë me sëmundjen e demencës, apo me insuficiencën e zemrës, apo insuficiencë të veshkave. Kemi pacientë që përballen me që janë me amputime të pjesëve të ndryshme të këmbës. Domethënë ekipet tona merren çdo ditë me trajtimin e këtyre pacientëve në mënyrë kronike çdo ditë. Domethënë kujdesi paliativ tek ne mund të gjejnë ndihmë shëndetësore gjithë ata që prej momentit të diagnostikimit të këtyre sëmundjeve e deri domethënë sot ka nevojë pacientët deri në momentin e përmirësimit. Doktoresha Gjepa u shpreh se ekipi në varësi nga situata gjendja e pacientit është i gatshëm për vizita edhe në terren, në shtëpitë e pacientëve. Punën e organizojmë përmes vizitave shtëpiake dhe vizitave ambulantore. Gjithë pacientët të cilët paraqiten tek ne përmes numrit të telefonit që e kemi, fillimisht bëhet filtrimi i pacientëve, për arsye se jo gjithmonë pacientët që telefonojnë janë për kujdesin paliativ. Mirë në pyetje nga infermierët, bën pyetjet përkatëse, pjesën kryesore, domethënë pyetja kryesore a janë të lëvizshëm, ose si e kanë gjendjen shëndetësore për të marrë terapi, nëse pacientët ose janë të palëvizshëm, ose nuk janë në gjendje shëndetësore mirë që të marrin terapin këtu tek ne, ne menjëherë shkojmë në terren. Pos pacientëve, edhe familjarët e tyre përbën një rol të rëndësishëm në këtë proces, sepse janë ata që janë prezent gjatë gjithë kohës, ngarkohen emocionalisht edhe në këtë rast edhe ne bashkëndjejmë me ta, u shpreh doktoresha Gjepa. Për shkak se familjarët janë përcjellësit e këtyre pacientëve, për shkak se familjarët janë ata që ju qëndrojnë pranë në çdo pikë të rrugtimit të tyre gjatë përballjes me këtë sfidë, edhe ata ngarkohen emocionalisht. Ne mundohemi që edhe ne nuk miremi vetëm me pacientin, edhe familjarët në gjitha aspektin e tyre, nëse janë të ngarkuar, sepse ne kur shkojmë në për vizita shtëpiake janë familjarët ata që na tregojnë menjëherë si të futemi në shtëpi, se si është pacienti, ose ju shohim atë fytyrën, ose janë të lodhur, ose janë të gëzuar që familjarët e tyre është mirë, po në shumicën e rasteve bëhet edhe ata ngarkohen. Ne mundohemi që t'ju qëndrojmë pranë duke u përgjigjur gjitha pyetjeve që kanë. Tek pjesa tjetër, këta pacient jo vetëm nuk përballen vetëm me aspektin emocional të sëmundjes, lërës që veç kjo sëmundje është e rëndë nga natyra,
me cilën përballen, po janë kronike. Do më thonë, nuk zgjat një muaj, nuk zgjat 2 muaj, ka pacient që trajtohen me vite të tëra edhe ndikon shumë edhe në aspektin financiar. Mes tjerash, mjekja përgjithshme, Festa Gjepa u shpreh se kujdesi paliativ mundohet t'i ofrojë të gjithë pacientëve kujdesin e kërkuar, duke qëndruar në dispozicion në 365 ditë të vitit. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Para se të ndahemi të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. Dëmtimet tek ura tërzive ende të pasanuara edhe pas disa muajsh. Gjobat me post, një mundësi e mirë për të rriturve dijen e ngasësve të pakujdesshëm. Familjarët e pacientëve onkologjik ballafaqohen me një varg sfidash. Këtu marr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.